Do të vlasim tani për pandemin. Nga data 3 janar 2022, të gjithë personat që hynë në Kosovë duhet të kënë dëshmi certifikate në vaksinimit me dy doza kunder COVID-19. Ndërkohë në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është registruar as një viktim nga COVID-19. Gjetë kësaj kojën raportuar edhe të trasit reja të infektuara me këtë virusë. Në mbledhjen elektronike të mbajtur sot, qeveria e Kosovës ka miratuar masat e reja anti-Covid. Edhe pse masat e reja nuk kanë sjellë shumë ndryshime, në arsuetimin e qeveris thuet se masat e reja janë ndërmar pas paracitjit së variantit të ri Omikron. Si pas vendimit të qeveris, mas kanë betet obligative në të gjitha rastet, me përjashtim kur jeni duke vozitur i vetëm, apo me antartë të familjes në vetur, gjatë vrapimit e ushtrimeve fizike, apo gjatë ngrënjes dhe pjes. Procesi e mësimur në institucione para shkollore, të arsimit para universitar dhe ati të lartë, zhvillot me orar të regull dhe prani fizike, derisa sa stafet e këtyre institucioneve duhet të posedojnë dëshmin e vaksinimit për t'ju lejuar hyrja në institucione. Në njën nga masat, thuet se në transportin publik, stafet dhe pasagjere duhet të posedojnë njën nga dëshmit për COVID-19 në mënyrë që t'lejohën të, të ultojnë, derisa në taksi lejohet të ultojnë vetëm e dy ultarë. Ku Furnizimi i qarkullimit vazhdon të jetë nga ora 12 deri në orën 5 të mëngjesit me përjashtim të rasteve emergjente. Po ashtu gjithë përfituesit e skemave sociale dhe pensionale janë të liruar nga paraqitja e rregullt. Ndërkohë janë ndaluar veprimtaria e klubeve të natës dhe organizimi i festivaleve, koncerteve, ekskursioneve, dasmave, fejesave, ahengjeve familjare dhe shoqërore. Gastronomia lejohet deri në 50% të kapacitetit në hapësirë vlera të mbyllura e deri 70% në të hapura. Shërbimet e gastronomisë lejohet të punojnë nga ora 5 dheri në ora 23, ndërsa muzika lejohet dheri në ora 21.30. Në mbledhjen elektronikët të qeverisë janë marë edhe disa vendimet të tjera.